Përshëndetje shëndetje dhe njëherë, takojmë me reze djelim. Do të flasim për uh, ushqimin e shëndetëshmë të këfëmijet, për varsit e tyre nga ushqimet e pashëndetëshme. A është një beteje humbur nga ne prindrit, në njërkoa rita uh, frenetike, në bojnë që ta neglizhojme të mos të kemi vëmëndin e dur të këmë njëra se si ushqe e fëmijet tanë. Po, a ka një gujtë, ka një disa mënyra regullat për caktuara se si ne mund të heqim fëmijet nga varsia ushimeve të pashëndetëshme dhe cilat janë këto të fundit, Topika dhe këshilla shumë të mira do të marim nga nutricionistë të jyn, Altin Joka. Kënesi që je këtu në studio, Altin. Për falem dhe rritë dhe është kënesi dhe për mua. Shpresoj dhe uroj që dhe në fund të bisedës të kemi sensibilizuar rrath par shumë prindër që do të nëndjekin nëna në babalar që janë për para ekranit për të marrë lethemi ato recetat apo regullat që ju do t'i tregoni edhe nga eksperienca juaj si prind në mënyrë që të kryojmë lethemi zakone të shëndeshme të të ushqyri të këfëmijët tanë. Shpresojmë. Ashtë të shqecim në Barboton, varsia e fëmive nga këto ushqime që theminet janë të pashëndetshme? Besoj se duhet bim dhe akort të gjithë dhe bëjmë dhe që sot është një situatë shumë e vështirë, është një stres për prindrit dhe po ashtu është një mundimi malë që të ushqenë fëmijet e tyre. Sepse drejtimi i fëmive ka shkuar si që temineni drejtim të patitur, drejt ushqimeve të pashëndetshme. Në shumë raste, prindrit e kanë toleruar gradualisht këtë situatë, dhe një momentin që ata duan të ndërhyjnë të ndërpresin këto ushqime të këfëmijet e tyre për të mbajtu një shëndet më të plot, atere shikojnë që që ka që ke pa mundur. Dhe në shumë raste bëjnë një gabim duke ndërhyrë ndoshta me forës ose autoritetin e tyre duke thënë që kjo do të sot të sotë të ske për të konsumuar më. Kjo kryon jo vetëm një angst të këfëmijet, jo vetëm një shqetsim të këfëmijet, jo vetëm një mërzitje, po do kryoj dhe një konflikt më dy brezave. Fëmije do fidojnë që ta arinë deri të keni natë prindit, në shta të urejnë, apo mos bëjnë dhe punët e ditës, apo dhe gjithë aktivitetit që ata mm -hmm. kanë marë për si Dhe po ashtu prindit do tjenë edhe të shqetsuar. Dhe fëmijet mund t'i konsumoj këto ushqime, ndoshta edhe në mënyrë të fshehur. Të fshehur. Atere... Me shumë gjasa kjo e fundit. Shumë gjatë Dhe kjo është një problemi masë, sepse prindit nuk kanë konceptuar që nuk po luftojnë me fëmijet për t'i bindur. Në fëtrurin e fëmijet është një projekcioni qartë e industrisë ushqimore, i reklamës, i marketingut këtyre produkteve që kanë dikuar, pra fëmijët janë të vartësuar, Kështu që prindit po flasin me vartësin e fëmijëve të tyre. Mm -hmm. Dhe këto vartësi vindë pikëllisht edhe nga mikrobet, vindë edhe nga parazitët, parazitet, vind edhe nga bakteret, si vind? Vind edhe nga disa vartësi të ushqimeve ose elementve ushqimor që janë brënda. Për shumë. Mm -hmm. Pra ne imi të varu sepse kemi mikrobe, kemi parazit, bakter, po, bakterje, janë disa të tira që një ushqime këto. Që na i, i kërkon vetë trupi e thitë në këtë drejtim por një element tjetër i varësis është edhe i varësis në sistemin të nëmendorë. Varësi psikologike. Po, e... nervorë si që është, jo, janë elementet si serotina dhe dopamina të cilët janë neotrasmetus kryesor të cilët klishojnë në efektin për elementet e kënajsis. Dhe një nga këto janë të manipuluar asot. Pra, këto neotrasmetus janë të manipuluar në bazë të shqive që kemi në këto ushqime. Për shumë, tre elementet bazë të cilat këto ushqime kanë, pra tre elementet kryesor, se pas dajnë në, në nëm të tjera, ës dhe është janë aditivët ushimor, ku futen njyrat, bojrat, shime shime të ushimit. Qëfar ndollë? Një fëmi duhet konsumoj 4 lukë sheqerë në ditë, si pas organizatës botërore të shëndësis. Faktik ishtë një fëmi duhet konsumoj edhe më pak, po kjo është limiti. Sot një fëmi konsumoj në fërsisht 6 fish më tepër, nga produkte që kanë nivellit e lartat sheqerit. E dyta, një fëmi duhet konsumoj me satarish 2 gram krip në ditë, por sot një fëmi vetëm një patatin ka më të të 3 gram krip në ditë dhe imaginoni tani sasin e kripës që merë fëmija edhe nga ushqimet e, e tjera të cilat ka konsumuar ose do konsumoj. Pra e te kalon 5 në 7 fish konsumimin e kripës ditës. Tani paramendoni që këto ushqime ka në nivellet të lartë të aditive apo të shijusve. Janë disa, disa nga shijusët të miratuar që janë ushqime tona, janë aqë ndikuse në sistemin mendor dhe të shijimit sa të kryoj një varsi më lartë se sa droga apo element të tjertë të drogës. Përveç varsis janë të dëmshme për shumë? Janë të dëmshme shirin? sepse kryoj një po e dyta janë të ndërtuar në nivellet të lartë të kimikateve. Për shumë, mm. në disa patatina një e kini vërre që ka aromën e djathit, aromën e specit, në disa lëngje ka disa aroma frutash apo pul pipat frutave. Të gjithë janë disa elementë të veshura me elementë gjyrus, kimikat dhe additiv që mund të jenë të miratuara aso ojo apo të shërish qyrtuara, por problemi është që shikëto kryoj një vartësi në konsumimin a të tyre. Dhe kjo konsumim a dhe kjo vartësi që farësil? Që pasoja arsil të këfëmijet? Kjo se pasoja që dojë hapësh në qofë se ne kemi një port në trupin tonë për të ruajtur sistemin tonë imunitar, kjo është qelë si cili hapë të port pa preku fara dhe hynë të gjitha së mundjet një kosisht. Duk gradualisht, duke e zëmë pasaj trupat e fëmive dhe pasoja dojnë pak më tutje, sepse nuk janë pasojat e me njëshme. Mos arrojmë i element. Uh, uh, studimet që nëzori uh, uh, Klivelandi, që nëzori Universitetet Klivelandi, që nëzori Universitetet Texasit dhe i Los Angelesi për fëmi, pa që 75% e fëmive sot për konsumojnë ushqim ultra të përpunuar pa. në dietat e tyre nërsa studimi që u bërë në 2021 në universiteti i tufsi që u butuan në disa buletine më seriozet botës, u pa që fëmijet konsumojnë 67% të kalorive ditore i kanë nga ushqimet ultrat përpunuar. Dhe në rrasë se do shkot më tutje të ushqimet e përpunuar a rëmë, pra jo ultrat përpunuar, ka një shifër endhe më të lartë. Dhe po të shikosh se sa të kënaqur janë fëmijët nga ushqimi jo i papërpunuar, vetëm 1% e vogël ishin të kënaqshëm. Dhe madje u bën testime pas konsumimit të ushqimit të për ultra përpunuar dhe konsumimit të një molle më pas u pa që fëmijët nuk e përqenin në 82% shien e mollës. Mm -hmm. Dhe vetëm 7% e fëmijëve e përqenin në nivele bimesatare në shien e mollës. Si që shpuna dhe me lëngjet? Si që shpuna dhe me lëngjet? Në ne u ashtrudhim lëngjet në, në familje, po nuk e shiojnë. Po. Nëse marrin të përpunuar në të lëngun dyqan, po, e përqenjë sepse pikërish, për, është për, që shpakte... thamë, shia e tyre është pikërisht e manipuluar. Mm -hmm. Ata në trurin e tyre janë projektuar që aspekti marketingut, që aspekti i vartësis të këtyre produkteve që unë thashë, që janë shumë të vartësuara, mm -hmm. pra sot, kripa, uh, uh, shëqeri, uh, vajrat i hidrogenizuara, janë tre drogat më të rënda tek ushqimi dhe madje edhe më të rënda dhe varësuse se sa drogat e tjera që në përdorim. Altire, kemi të humbur betejen? Po. Apo kemi disa mënyra? Jo, ka, disa jo. ka disa asim. Ka disa teknika, jo, taktika, po. ose qofte dhe nga eksperienca juaj si, si baba, si print për po. fëmije tuaj. A ka një mënyra? Jemi vonë për të janë njësur dhe për të vendosur disa regula strikte bazë ose të avashta që ne ti largojmë fëmijën nga këto varsi? Atere, po tjetë puna për betejnë e përgjishme për, për ushimin e kemi humbur. Kjo është e sigurët sepse uh, dy pjesët e ose njerëzit nuk janë aq shumë solidarë dhe nuk janë aq shumë të ndërgjegjësuar. Kështu që, që un them që është e humbur nga ato që mund të themi, por ne po flasim për fëmijën të rast. Uh, për fëmijët ne duhet të mundohemi që të paktën të fusim brenda një kornize që të quhet e shëndetshme. Atëre faktikisht uh, klinika Mayo, klinika e Clevelandit, uh, Universiteti Pediatrisë i Texasit, dhe i Los Angeles, si spitali i Los Angeles për fëmi, kanë dërmarë disa studimet të shkëputura dhe hulumtimet të ndryshme dhe madhja dhe në organizatën organizatë në konferencën, konferencën botrolet të nutricionistit, që u bë vetëm para një viti, afërsisht, fërsisht, uh, u thanë shumë shpjegime dhe shumë informacione se si mund të ndodhen të kryojt një loj guide që fëmijet të jenë të hequn nga vartësia e këtyre ushime ultrat përpunuara. Mm -hmm. Sepse, është të që në qoftë se, ka rritje prevelance në grafik të sëmundjeve në të gjithë grupë moshat, të fëmijët është shumë herë me lartë, se që është edhe të të moshuarit. Mm -hmm. Pra të fëmijët e të adolescencët është menduar që mosha e, sëmundja në pra prevelanca e rritjes grafike të sëmundjeve të ndryshme është shumë herë me lartë. Por që ndoshta nuk i jep në atë moment, po jep gradualisë sepse sistemi imunitar i, i fëmijëve është edhe në rritje, në rritje më të shpesht, është edhe pak më i fort e tjera. Në këtë drejtim të shargu mund të përdorim ne, të cilët mund të bëjmë në si print, ose prindrit ku do në shtëpi, gjyshrit e kushdo, dhe qëfar në dime mund të marim ne edhe nga nuk për nuk për për dhe nga nuk të sonisë e dhe gjyshrit në e lastojnë më shumë, islë, që nuk e oprishin dhe marim. Një ishtë janë zëmër pula, po, janë zëmër pula dhe aplocojnë gjithë dhe shirë. Atere, së pari... Ti uh, marim e radhë me pika, po, dhe, dhe grafikisht do t'i... A, oke, okay, shumë dhe. Që t'i më të qarë të falenderoj. dhe shikuesi. Atere, së pari ne du të kemi që uh, prindi du të që është autoriteti kryesor Kjo nuk do të thot që është autoritet për të vendosu në forcës, apo asaj që a ishtë mi madhë sa i, apo që është fëmi a i ti. Jo, autoritet do të thotë që prindi në radhëpar, a që herë sa shko në restorante, a herë sa merë funizime për shtëpin e ti, a herë sa ullet në tavolinë, si kur edhe njërë një avdë me familjen dhe fëmijet e ti, mos konsumoj vetë në rathë të parë ushqime të përpunuara, pije me gazë ose pije të dëmshme. Pra, temi ne modeli heshtur e pra, i fëmive tanë. Kjo është një model i cili jetë një autoritet fëmija. Tani, kjo nuk do të dikoj kjo aq shumë sa fëmija të heqë i dorë nga kjo, absolutisht nuk do të dikoj fare. Do të dikoj shumë pak në përqindje. Jërë zakonisht pak, se fëmija do marri element nga shëqëri e ti, do marri nga dyqani, nga marketingu, nga interneti, nga shiët që thamë dhe nga vartësia, por sa do pak, a i do të dikoj si për të ta ardhme. Kjo është pra, par, par. par, par. pike parë. Kjo është pike parë. Pike dytë është që këta prinder, ose prindrit, duhet të komunikojnë më shpesh me fëmijën e tyre. Në qëfar forme? Së pari, është parë që 88% e prindeve nuk komunikojnë për problemet e ushimit me familjen e tyre ose me fëmijët. Mm -hmm. Gjatë një dite ata duhet të konsumojnë disa minuta me ta. duke i treguar një video të një nutricionisti, të një dietologu, të një ushimit të shëndeshëm, të, të, të një modelit të imba përshmushatari të ushqet, apo duke i treguar disa fakte që ata din për së mund shmërin e një problemi që kure konsumon fëmija të ushim urtrat përpunuar, mund të thonë që kjo mund shkaktoj këtë këtë problem. Mm -hmm. Pra duke i ja ashpjeguar, apo duke i zënde disa fakte edhe si kur tje në formën e disa të redhimeve të vogla, që fëmijët Vinjesh të kryojnë të kryojnë një farë në dërgjëjsimi. Po. A do jetë kjo rruga më e mirë për të hequr për sëri këto ushqime? Po, Absolutisht jo. Nuk keni bërë azjo dhe rikëtu. Kjo është vetën fidhimi, por fidhimi është dishka pozitive. Elementi tre që duhet mbajtur parasysht është që kur fëmijët shikojnë ose janë para ekranit të televizorit ose kur janë në celular, sidomos kur shikoj një film, të kenë kujdes që të heqin të androjnë stacionin kur fidon dhe jepen reklamat e këtyre ushqimeve të përpunuara. Sepse zakonisht e filmat, vizat i mora po filmat edhe për të rinja po për fmi, ka shumë reklama dhe në mes të tyre ndoshta, apo dhe në fundë dhe në këdi. Duke i kontroluar ase duke i hequr, sepse është vërre që këta fmi që në momentin e parë që e marin këtë reklamë, shkojnë në përdo lape për të parë të film, për të marë një patatin, për të marë një qokolat, për, për të marë një që buka, po një element tjetër, për të shokëruar të film. Dhe mos i japin mundësi që ka disa filmat të cilat edhe brënda filmit, ka element të cilë që reklamojnë ushim e përpunuar, fast foodet, këto mundohen që fëprindrit, ti anashkalojnë me lezet, pra jo me dhonë gjithë. Në në ne mund t'ja anashkalojnë në shpjaltim, por uh, murin e shkollës, kanë e shkollës, Ndan shum, a, shum jo i ndanë shumë, shumë pranë tyre ndodhet dhe ajo kjoska që ka këto mm. patatinat që ti ke përmodhë dhe likë briot, po. burgu i shëndetit nga fundi, për asin e vajzë dhe po. djali që ke parë në shkollë të dalin njeri me po, ushim po, po, po. të përpunuar dhe tjetëri me patatin. Po. Pra ne mund t'jemi një model në shtëpin tomë, por jashtë shtëpis, jashtë dyrve, aty të shkollat e ka një po. të shky, kjo kjoska që na e prish komplet këtë model. Po, por unë mendoj që ti hecim si pas disa hapave në shtëpi dhe familje dhe pasaj të kalujme dhe të shkolla, sepse fidhimi fidhon të familja, Pra familia fillon dhe ndërgjëson personin. Pastaj është shkolla, institucionet, ambienti që të rethon, shoqëria, shdojgjë, por ta fillon të kjo. Unë me ndoj që duhet t'i kalon disa pika. Një pik tjetër shumë e rëndësishme që uh, duhet që të bëni një pakt me fëmijën të uaj. Qëfar pakti? Duhet të bëni një pakt duke i thënë që sepse një fëmi mund të konsumoj dy herë ose tre herë një javë një patatin, apo një lëngë, mm -hmm. apo një pije, apo një fast food. Atere ju du i thoni që po, ne do të amarim Pra mos ia ja ndërprerni, ne do ta marrim por bërë një pak që t'ja meni një herë në javë. Dhe atë patatinën t'ja epi një herë në javë. Atë freskusën, kolën, freskusën tjetër, pra çdo lëpije që mund të mund t'ja epi një herë në javë. Uh -huh. Mund t'ja epi prap një ëmbëlsirë një herë në javë. Pra duke i mbledhur juja jepni një herë në javë, çfarë keni bërë? Ju keni shkurtuar të minimalisht gjysmën e produkteve të këçiës duke bërë një pakt me fëmijën kjo kërkon pikën 5 që vjen nga pas duhet që të bërë një funizime të familje suaj herë në javë në një supermarket madhë. Mm -hmm. një Sepse, njëherë një javë, një për, një, një, adh, për një, një arsye. Kjo është nga metodat, duhet të vërre e përindri që kjo është nga metodat më eficiense për të hequr 20 dhe në 50% vartësin e këtyre ushimeve në familje dhe të fëmije të Përse? Sepse, është parë që në rrasë se një prind do shkoj për dit në supermarket ose në marketet e lagjes, do një herë shkoj një dhe dy herë në dit, mm -hmm fëmi të kanë qef të shkojnë, dhe zakonisht i shoqeroj mamat ose prindrit, zakonisht mamat ose gjyshet, dhe shkojnë dhe fëmijët. Dhe që fa ndodhë? A ka oferta zakonisht dhe bënd disa oferta. Dhe këtyre ofertave, reklamave, dhe atë no, okay, që resistant. kene aspekti vizual, pasi ne edhim që 83% është imajji të këndikimit trurit tonë në momentin e parë, atëre ne edhim shumë mirë që në këto ofertë dikush mund të amari, mund të amari dhe prindi vetë, sepse joshet, po mund të marri dhe fëmija. Pra sa më shumë të shkojmë në një market dhe supermarket gjatë njave, probabiliteti rritet 2 dheri në 6 fish për të marrë këto ushime. Duk e marrë njërë njavë, e para ne kemi të racionalizuara, pra ne ja kemi marrë të freskusen, i kemi marrë patatinën, i kemi marrë ndoshta edhe mishat e përpunuar dhe shdo element tjetër, por në moment që ato do mbarohen, uh -huh. që ne a kemi shkurtuar, po thuaj se gjysma, atëre nuk do shkoj, po do presim do shkojnë, datën Sepse ne tjetër. kemi bërë si kultur në familje, uh -huh. dhe këtë e kam bërë dhe unë në familje në time. Uh -huh. Këtë e kam shumë familje edhe në Suedi. Këtë e kam dhe shumë familje në vëndet tjera në Kanada që unë kam, në Amerikë që të sinë unë i kam bajtur. Dhe të gjitha familje që e kam bërë këtë, si metod, minimalisht e kanë ullur 20% gjitha produktet e këqia gradualisht në familjet të tyre. Pra, ushqimin ultrat përpunuar uh -huh. në mënyrë shumë të but dhe soft. Si është, një pikë tjetër? Një, një pasat kalem të kalëm të pikë tjetër, to, jam kurë dhe si është frigoriferi altinit në shtëpi, që farë ka aty brënda uh, në përgjithsi, ose do lapë të raftet? Më shumë se 60% janë fruta. Fruta. Sepse unë jam ngrënës shumë i madhi frutave, jam i dashuruar pas frutave, por edhe familia ime me kanë dikura të rrugë. Pisa tjetër është perime, uh, dhe disa elementet tjerë qoftë të djathit, qoftë të gjalpit, që zakonisht dhe kryesisht i konsumoj fëmijën, sepse unë nuk i konsumoj, konsumoj i jashtë, zakonisht shumë rralë, Dhe pasta janë ato pjesë të tjera që mund të ketë diku mish, diku pak peshk, që i konsumojmë për sëri rralë, nuk i konsumojmë që themi një sasi që mund të përcaktojtë. Zakonisht një avë, njërë dhe ditë, do shta një herë ose dy herë në muaj. Mm -hmm. Janë këto konsumimit e tyre. Po fruta është i përdiq me 4-5 vakte në ditë janë, janë familjen tonë në to. Kanë dikuar modeli juaj personal? Pa tjetër të këfëmijët. Absolut. Nuk e se janë një moshë që mund të rëmbehen, pa. mund të ndikohen nga shëqëria për të... Kjo ka ndikuar një, e dyta ka ndikuar video të që unë kam dhënë, informacionin që unë një api dhe komunikoj shpesh se qëfar duhet të kemë parasysh, qëfar dhe mërësedhin, dhe unë i zë dhe raset të klientve pa emër, duke thënë shqo që ajo jo vajzan itali si ka pësuar, mm -hmm. kjo vajzan gjermani që më këthan prindrit, dhe përveç sajt, duke bërë dhe pazaret njëherë, unë i bëjnë njëherë në jave edhe frutat, Një herë në javë, total, furnizimet e përgjishme për të familjes. në market gjatë një mm -hmm. vetëm për raste emergjente ose një gjitë vogël, por një një javë, dhe i ka disiplinuar shumë, edhe për konsumimin e gjërave që të kënë racionizuar, e dyta për të kursuer para dhe burgjet familje, sepse sa më shumë shkosh do hargjosh, mm -hmm. gjithë vogël, gjithë vogël, po më lidhen, por edhe nga aspekti shëndetit. Dhe, për, një element tjetër që dhe shumë i rëndësishme, po, që një herë në javë furnizimin në një supermarket të madh. Atëre, një pikë tjetër është që duhet të rregulluar në familjet e tyre ato ushqime që ata marrin që i do të konsumojnë. Për shkakun, në qoftë se jemi ulur para një filmi ose në divan apo të konsumoj fëmia atë patatinë ose një element tjetër apo çfarë do që të konsumoj, të mundot t'ia hedhin në një pjatë. Në atë pjatë leti të heqin, pra ta hedhi prindi në kuzhinë ose mos sa shikoj fëmia, le të heqë dy ose tre fije. Mm -hmm. Dhe le të shtoj dy copa ara ose dy copa bajame. Kaqë, kjo është një hapë pozitiv. Mm -hmm. Tanë imaginoni, në qofë se në i heqim edhe të klëngu i frutave, kur ja hedhim në god, vetëm pak dhe ashtojmë pak uj të lëngu frutës, pra vetëm 5 ose 10%. Logaritmi 4 goda në muaj. Pa Pana parë. Pana parë, sepse kjo është për të hequr vartësësin, pa. por dhe fëmija gradualisht sepse a i nuk dhëtë a pranoj. Mm -hmm. Pra kjo është një trukë. Dhe në fund të muajt në do kursem 4 goda të këtyre lëngjeve që nuk ja kemi dhe në fëmire, mm -hmm. por që nuk janë pak për momentin, po janë 4 goda lëngjesh, po janë 3 pako patatina, po janë dy element të tjerë që po të imbledhin bashkë, ne kemi equr dhe afërsisht 10% të këtyre produkteve në këtë lojforme pa imponuar fëmijët me forcë. Mm -hmm. Një element shtesë është që kur të kemi, pra elementit të që të, të regullojnë pjatën është që të jemi të shumë të kujdesëm në përgatitin e ushimit familje. Mm -hmm. Sepse jo vetëm elementi pjatës. Por një element tjetër është që këto ëmbërsira që ju i merrni në, në në supermarket, në ju mund t'i përgatis një vetë. Mm -hmm. Duke, sepse të pak të në edhe, po t'ken sheqerë, nuk kanë nivele të lartë aditivësh. Oh. Po elementi tjetër është që njësë gradualisht të sheqerë ju e uni si pas dëshirës, por këtë sheqerë mund t'a zëvëndsoni me mjaltë, po këtë mund t'a zëvëndsoni me hurmat arabe, o po me shurupin e panjës. Pra gradualisht duke e hequr dhe duke ullur sasit, ata do kryon një minimalisht më pak vartësi, ashtu si që shëqeri në kafe, që gradualisht personat e heqin gradualisht dhe jo me një herë, dhe nuk e ndijen, e një të gjë edhe në familjet e tyre mund të bëjnë. Pra duke i zëvëndësuar produktet, duke përdoru të e qaj që api fëmijës, element të të mjaltit të që mjaltit. mund të jedhin, ose hurmave, shurupit të hurmave arabe, në vënd të sheqerit. Gradualisht, fëmija do fjedoj të mësohet, sepse ëmbërsin do të amari, vartësia do të plotësohet e nivelli të sheqerit që a kërkuguar, por do marri një nivel pak më të, më të pranushëm, të pak të më përshëndeti në nivelli në sheqerit. Po duke një afruar në gatime dhe në përgatitje, po, fëmija e shef vetë, e gatuan vetë dhe hadheve më dëshirë. Kjo është pike 7. Ingranimi fëmive që duhet të futen në guzhin, Mm -hmm. Pra, kur ju gatuani sa pak edhe një njavë, apo kur mblideni, treguja një, një element të ati brokoli, të lakrës, fëmijet, leta nuk hasja të gatim, leta nuk hasja të produkt. Qfarë është vërë në Suedi në vitin 2018, kur u bëjnë një studim për fëmijet e shkollave? Në qofë se fëmijet e shkollave dinin 10 herë në vit në fermat që i qonin shkollat dhe sot shkohet, mes atarisht njërë një në mua, një mua e gjusë më shkojnë fëmijet e ferma, mm -hmm dhe mblidhni në vetë produktet, karotën, lakrën, salatën, jeshile, molën, duke mblidhur vetë dhe duke paguar në një qimim të vogull të ferma, pra në bashkëpunim e shkollën, Këta fëmi vini me i dashurit malë e se kishin punuar atë ditë në thermë, kishin nuhatur dhe kishin parë, dhe kur vini në shtëpi, të gjithi konsumonin të produkte se thoni i kam ledhur vetë me dorën të Dhe kjo ishte një hapë pozitiv se nesër këta do mësoshin me këtë shie dhe do eliminoni shien tjetër, pra shia do fidoj të rikuperoj në shien, shien, shien kërpurdhore të gjuave tona. Po elementi i kërësor është që duke o afruar me ambientin e natyrës fëmijët, janë më shumë të pranushim të i pranojnë gjërat naturale. Në qovë si do jetojnë vetëm në betozënizim, në aspekte digitale dhe kompjuterike, normalisht nuk do kënë as një lojë përmase për të zhvillua aso për të përmisuar, sepse nuk kanë, nuk kanë as një element vizual me natyrën. Dhe kjo është një element, kur i ngranojnë fëmijët e kjo pika shtatë, në gatime duhet i ngranojnë gradualisht dhe ti provojnë edhe si mos e përqenjë. Mm -hmm. Gradualisht nga pak, nuk e duan, le mos e hanë, por ama ju mbure një atë ushim dhe atë produkt në tavolinë kur tjeni me fëmijet uaj. Dhe thoni që sa i mrekullu shumë që nga, sa i unë kam dje një shie, ka që fantastike, provoj e pak, pra mundoni që fëmija të perceptoj fjidimisht, le mos e konsumoj fjidimisht, por në fjidim atit i ka shkuar një informacion. Mm -hmm. Dhe ne kemi një sondaj që në qofë se një personit i e brënda një dite, gjashter një informacion për një produkt, atër e i ngelet tek këmëndje ti një gjellit dishka dhe a do t'a përpunoj dhe ka mundësi që të këthehet. Në të herë, të pakën në gjashtë të herë të përmëndim, të përmëndis... për një usim që është i mirë, shimbrekullusim, po, i shishëm dhe fëmija do t'a përseptojnë në dushat. në aspekti të marketingut. Të, uh -huh. Një pike tjetër që është pike tjetër është shpërblimi që duhet t'i atë për po, po, uh -huh. Ose më sak motivimi. Pra, në qoftë hanë gabuar, pra jo për atë ushim që kanë martë keqë, pra për elementet e ushimit jungë, apo ushimit ultrat përpunuar, apo pivet paketuara. Por për ushimin e shëndeshëm që kanë grënë, ju shpërbleni, jo të shpërbleni në vlerën monetare, sepse ato parata do i marim, do shkojnë të marketi zonës, apo i lagjes I... dhe do blenë për sëritë një të në ushim. Në shkolle, Por jo, do të shpërbleni me një dhurat, me një uthtim, me qoftë edhe me fjartë mira, qofte duke ngritur shumë vlerat, qofte duke quar që ata të janë komandu si ndoshtat e televizori, apo edhe një vend tjetër, pra duke ofruar disa gjera që atyre i përqenjë, përqenj. kjo është forma e shpërblimit, atara do kënaqen, po shpërblejni me një mbërësirë, o po bëjni vetë mbërësirën, sepse dojtë me e pranushme. A është e dëmshme kjo mbërësirë? Pa tjetër që është e dëmshme, a e rekomandoj unë? Absolutisht jo. Pra, të jemi të qarë që unë nuk rekomandoj, asë të gjë një qofë se u hiqin i pak nga patatina dhe jemi një pjesën tjetër. Unë nuk them këtë, po them në qofë se do t'i heqim nga varësia, nuk mundet dhe t'apresi me njëherë. Me njëherë me si. Askus mm -hmm. nuk mund t'apresi duanin sot për nesë, sepse do një karakter dhe një vullnet t'jarë zakonqë. A që më tepër nëse këtë fëmi është i varur në... dhe ka përdorur shpeshera të lojë. Atere, letë të shikojmë universitetin e Harvardit se si ndëlojët më mirë duanin nga gjitha. Studimi më i mirë që është parë, dhe tanin të duan është parë, në një, paket, një të mundohet që një cigare të heqish do ditë. Pra një të apinje të heqi, jo, është ideja. Jo, në një, një, një paket. Në një paket. Ti që të vetëmi cigare. Uh -huh. Dhe ditën tjetër, të paketës dytë, të heqi cigare në dytë. E dytë, po pra. Të lë vazhdoj këshu 2 ditë, ose 3 ditë. Vetëm të heqi 2 cigare, jo më shumë. le të heqi 3 cigare. Dhe kur arrin rinë të këmesi paketës, pra a i ka filluar që të pi gjusën pakete, në mëndin e ti do të totë, në dark, para se të flogu nuk do pi një Por gjithashtu, unë po pi gjysmën e kësaj cigare ose tre çerekun e cigares. Të mundoj të filloj të uli masën e cigares ose të zgjedh një cigare tjetër. Mm -hmm. Studimi i e pa që këta janë persona të cilët e lënë për rreth një kohë zakonisht të gjatë dhe nuk janë më të varu nga aspekti nikotinës. Dhe nuk do t'i rikëthejen më, ndoshta, se ka të tjerë që janë të varu që e lënë drastikisht dhe i rikëthejen. Ta ka të themi të, të, të tema jonë. Atë e lënë të këshpërblimi, të shpërblimi pra, që duhet t'japen fëmive në formën e dhuratës për atë që ato konsumojnë në anën pozitive. Një element tjetër ose pike në është, që duhet të kemi një bashkëpunim me shkollën dhe t'i kërkojmë logari jo vetëm për gjamat, jo vetëm për perdhet dhe për mërsin dhe dhenjen. Du t'i kërkojmë edhe për aspektit e ushqimit prindit duhet bisedoj me bordet e shkollat, me dretorit e shkollat, me dretorit ashtimore në qofë se kanë mundësi të po takte me shkollat që kanë mundësin që shkollat të ofrojnë nutricionist, këshiltar të shëndetit, dietolog, her pasere që t'i flasin me ushqimin në mënyrë praktike duke pasur në tavolin, që t'ja bëjnë më të lezeqem dhe më të kënqë më grënë në ushqimit, dhe fëmi do vinë të entuziasmuan atë ditë dhe ndoshta mund të konsumojnë atë vakt duke i mbajtu në mënd të gjëra dhe duke parë që kjo është një rrugë drejt, pra do binden të kjo se është një rritur që nuk është nëna ose babaj ose gjyshi që ata zakonisht ndikohen shumë pak. Më shumë ndikohen nga tjerë apo nga profesionistët ku thonë që kjo është sidomos kur e zjedhë më mm -hmm. Elementi tjetër brënda kësajtë, pra që Kua, duhet të jemi, më të shkollet, pra në, në, në kuadrën mm -hmm. shkollët, është një pik tjetër që quet ose po e themi si pika e djetë, mm -hmm. e cila duhet që të bisedohet me shkollën që të vendoset një reg, regullim në drejtim të siedhje së ushqimin nga fëmive nga jashtë mos pranohet në çantat e fëmijëve që të kenë patatina, çibuk, ushqime të paketuara, ushqime të përpunuara, ush, pije të cilat mund të jenë qoftë energjike, pije me gaz ose pije të zbutura, pra në shkolla mos ketë një element Drejtoria ka të vendosë një rregull. Po, ka filluar një bashkëpunim faktikisht po, para dy vitesh nuk e di në çfarë pike është ky lloj rregulli që ka nxjerrë të dyja manë, ministrit për kase, arsimit dhe shëndetësisë. Po, për të ndaluar reptësisht shqytjen e ushqimeve të tila të pashëndetshme, si patatina, dhe ishqin të përcaktuar adhe ushqimet, në shkola, kjo s'ka tafër shkollat. Kjo është pa lidhje. Por që regulli... Nuk dojë api rezultatë nuk doja për rezultat. Nuk doja për rezultat, se këtë, këtë përvoje ka ndikur Filanda para, ndoshta, pff, nuk e di. Mund të qëtë dhe dështuar, po i dështuar. është që... i dështuar. është totalisht i dështuar, sepse disa nga këto regullar nuk i ka ndikur vetëm Shqipëria, po i ka ndikur disa vëndet bashkimit Europian, dhe po ashtu disa vëndet në Amerikën Latine, që u bën eksperimente qoftë Meksika, por në edhe në Amerikën e Jugut. Dhe u panë që dështuan totalisht. Po do të haj kur sosh mësuesi po, nuk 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 në pushimin shqeozi. e madh. Fëmia nuk do gënjej. Po, Se fëmia në pushimin nuk e madh mësuesi nuk kontrollon do 40 veta në, në klasë. Të lutem, le të të rregulli fillimisht, duke i thënë prindërve që ju nuk do të sillni në, në në shkolla në çantat tuaja pije me gaz, pije të paketuara dhe ushqime të ultra përpunuara. Le të viet ky rregull i parë. Në momentin që ne fëmijët, një pjesë e këtyre fëmijëve nuk do sjellin, që janë të ndërgjeshëm prindrit apo jo. Duan, duan sepse vetë fëmia do të ndërgjeshëm, thotë më ka thënë mësuesja dhe unë nuk do ta çoj dot. Pra më ka ndaluar mësuesja. Një pjesë e tyre do sjellin, do të jenë rregullat. Por çfarë kemi bërë ne? Që në momentin e hapin e parë në një pjesë të këtyre të paktën ne e kemi shpëtuar që në atë moment. Të dytën, këta fëmijë të tjerë që do ta marrin në mënyrë, një pjesë e tyre do duken. Në momentin që do duken, ndërgjegjësimi i shkollës dhe mësuesit nuk është hapi vetëm sim. Do të kontrolloj në të drejtim dhe dhe thotë, jo t'i kontrolloj fëmijet, por do t'a shikoj të ku konsumohet dhe pa tjetër do të ndërhyj. Dhe mësut e thot që të lutem, nesër mos e merë më këtë, sepse nuk lejohet dhe i flet prindit, atere prindit duke dhe gjuar një herë, dy herë këtë këshilët mësusës dhe vretje, atere fëmija do fidoj që të ullet reduktimi të tyre. Kështu e ka bërë Suedia. Mm -hmm. Dhe në Suedi sot aktualisht, asë një nuk ka drejtë marri një pijet vetme, një përveç frutës, mm -hmm. është si detyr morale që shdo fëmi të marri një frut në mëngjes, asë një tjetër në qantën e ti asë një loj ushqimit. Edhe pse ja ofron shkolla, falas, edhe ushqimet edhe frutat edhe të gjitha. Po shkolla ufron, po dhe për një dhe efekt tjetër, të se mund të helmojnë nga këto ushqime, dhe ku shë mamë përgjësin që ju e në shkollë. Mm -hmm. Atere mund të ambaj dhe mund të helmojnë, sepse nëzetsia që mund të këtë kaluar, duart e pista që mund të jenë, apo një produkt që aji e ka marë jotë urtrat përpunuar, por dhe nga familjat paketuar. Pra, të jetë kjo e vartësuar, për mendimin tim, edhe të vjetë një standart se qëfar ushqime është duen lejuar në qantë. Mm -hmm. Jo shdoj gjë i shdoj njeri mund të bëjshdoj gjë. Pra duhet vëndesun disa regula në qovë se ne duam të fitojmë betejen daj kësaj problemin të fëmijet Të cilën e ta. dhe tanë e kemi unë. Fëmijet tanë nuk janë gurë të cilët nuk ndryshojnë dhe nuk lëvizim. Ata nuk ndryshojnë. Kuptojnë ata, ata janë të indokrinuar dhe janë të fiksuar, ose mësak, janë të vartë të nga e që janë si dhe këtë duhet kuptojmë që nuk po luftojmë e thmijet tanë, Nuk po luftoj ta. Ne po luftoj industrinë ushqimore, me projektimet e marketingut që janë bërë për reklamat e tyre ushqimit. Po luftoj me këto drogra, me këto aditiv, sheqer, krip dhe elementet tjerë që bëjnë të ushqime, ushqimet urtrat përpunuar që s'jedhen si këpikrisht të dëmet. Qartë, shpesoj që si vetëm në teori, ka i sa por qdo prind që na kanë djekur, të filloj që sot, asë një nuk është vonë, me hapat e se... pare, deri të pika e 10 po, që ne i shpjegua me ra. në qoftë se do zbatojnë këto 10 pika, dhe do bashpunohet me një dietolog, nutricionist, ose këshiltar shëndeti, që të shtohen dhe 2-3 pika të tjera, si pas këtyre universitete, dhe këtyre ullëmtime, po dhe po edhe eksperiencës ime, atere, a përsisht rrëth 80, 85, 90% të rasteve këta fëmi shkurtojnë minimalisht gjysë me në këtyre produkteve, gradualisht kalonjë që tikin nga këto vartësi dhe në një pjesë të madhe edhe eliminojnë totalisht duke a afruar edhe drejtë moshës adolescensës. Dhe pjotja e fundi dhe unë e po, duha po, sinqerisht këtë po. dhe si nën vetë. Qëfar duhet të mos i mungoj në ditën 24 orë shë një fëmije? Pra duke filluar nga mëgjesi, dreka dhe darka. Dashuria. Përvecë kësaj që është pak ushtëzuar. E keni, keni fjalë të ushimi. Të ushimi. Atere, Unë mund të them që të paktën frutat, aroret, pra... Arrat, pra mund të anisi fr... mingjesin me fruta një fëmijë, ose qëfar mund të, po, mud, mund të sajojmë në mingjes? Po, pse jo. Frut? Po. Unë nuk jam të përcaktimi që të vëm disa kushte për të ngrën ushqim. Edhe po të keni vëre, në asë intervjus nuk kam thënë, gjithë të, të ngrët kjo djet, kjo, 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 djetët e tja shumë përcaktuar. Ne kemi një një shmëri, ashtë madhe një gjyra, ashtë ushqimesh, në ratë të parë ne duhet të kuptojmë. Se kemi një gabim të malë. Ne direkt dalim të ushqimet e shëndechme. Që duhet hanë? në rrath parë ne duhet të bëjmë qëfar nuk duhet të hamë. Në qofë se ne bëjmë, ose zjedhim, ose përcaktojmë qëfar nuk duhet të hamë, atër ajo që duhet të hamë, në atë gradualisht dhe përmisohet. Pra në qofë se ne nuk do hamë ushqimet shumë të dëmshme, atër e ne mund të hamë ushqime me satarisht të dëmshme, që kanë diskutime, disa kanë diskutime, qumë që ka diskutime, veza ka diskutime, buka ka diskutime, por të paktën kemi e që ushqimet që janë ultrat përpunuar dhe shumë të dëmshme. Pjesa tjetër mund të jenë pak të dëmshme, ose mund të jenë Në diskutim, mm. por letë i konsumojnë të dhe gradualisht, letë të dalin të piramida, ka në mundësi të dalin të kmaja, sepse ka disa shkallë në këtë, pra mos i privojnë në konsumimin e ushqimit në të drejtim, letë konsumojnë dhe një buk, po buka të jetë, po u bërë në shpimë më mirë ta më konsumojnë bukën, sepse nuk mund të ndalohet farat, arat, frutat, kosin, në qovë se të shirojnë qumshin, mundet, unë nuk jam dhe shumë për qumshin, se qumshin nga pasterizimi ka humur dy nga aminoacidet më kryesore Kriat, që janë dikuse në trupin tonë dhe po ashtu nuk bëjnë dhe ose më në zirin dhe kalqumin nga trupi se kryojnë dhe nivele të larta acidesh në trup dhe vesh ka përtruaj të rveten të tërheq kalqumin nga kocka dhe në zirë jash dhe më shumë me të me probleme të ostoporozës, artritit dhe dhimive të kotkës. Okay. Persona që kanë pi qumësh kanë probleme me puqrat, me azmën, me aknet pra më shumë, apo dhe me problemet hormonale, sepse qumshi ultra i përpunuar sot, apo i pas të ka disa problemet tjera. E zëndësoj me kosin, më kolaj? Urdo? E zëndësojt me kosin, këj bulmet? Po, pra? sepse kosi është, sidomos, po të bëhet edhe me kos me probiotik. Okay. Po, po të ishtë është probiotik brënda, bëhet akoma dhe me fuqishëm. E rëndësishme është që të ndikim këto hapat fillimisht, të zjedhim mërshimet elarmishme po, dhe bjetat tjetë e ku Po, dhe, dhe së, që që këtoj, po së A, duhet dini disa gjëra, vetëm thjesht, prindit, qëfar shkaktojnë këto dëmtimet... Ose keq u shqyërja, ose vërës të ushime të, ushimet të Po, qëfar s'jelë? Po. E para dëmtimin e adënës, e dyta dosjedi së mundi më të larta autoimune, pra problemet të sëmundjeve atomilë, problemet të sëmundjeve kronike, problemet të rritës e hiperaktivitetit e fmijët, me eliminimin e këtyre uh, uh, ushqimeve ju do ishtë një hiperaktivitetin një lartë e fëmijës, nivelin e nervozizmit, të angthit, të asaj që ata janë të papërqëndruar, nivelin edhe të shikimit është në lidhje me ushim, pra nivelin që sot kemi një nivel më të lartësuse, nuk është vetëm nga teknologia, është dhe nga ushimi përpunuar dhe nga mosmarja, sidomos i disa beta-karotenve, alfa-karotenve, disa minerale dhe vitaminave shtesë, disa problemet të zhvillimit me ndorë dhe të trurit, disa problemet të kockave, shtimin e lartë të obezitetit ku një në 3 apo 4 persona edhe në bashkimin e Europianos në Europë, vetëm në se dyshin që u bën një zondazh u pan që një në 3 fëmijë është obez ose mbi peshë uh -huh. uh, në 2022 në bëri banka bë, më fal organ, uh, organizata botroja e shëndetësisë dhe u pa që uh, pikërisht uh, obeziteti ishka këton 13 kancëra, pra është prevalarës për 13 kancëra që ndodhin në pas. Probleme pas taj të, jo vetëm të diabetit, probleme të dëmtimit të veshkave, të mikrobiomës son, probleme të kapslëkut, probleme të akneve, të puqëve, të rënjës flokve, pra të gjitha problemet që do fillojnë të lidhen gradualisht mm -hmm. dhe her pasere, këto dhe, dhe rënjën drastike të nivelit të imuniteti që është baza për të gjitha së apo viruset apo problemet patologike që mund të nasurmojnë. Së mund që zvinë me një herë, po gradualisht, nëse ne nuk i këto ushime të pashëndechme, sigurisht pra, po komprometua për sistemi jonë imunitar, zdo gjë pasaj do vje, sistemi jonë imunitar komprometuat për një arsye të thjeshtë. fusim kimikate dhe nuk marim vlerat, vitaminat, mineralet e asaj që ne kemi nevoj, pra nuk marim ushqimin e nevojshim që na duhet. Të falenderoj shumë, Altin, për gjitha këshilat, për informacionet e sakta, të bolshme, dhe shpresoj që të kemi ndimuar sa më shumë prindër që nga ka, kanë ndjekur u këta apsirë. Dhe, shumë, kanasim. të urojdit të bukur.